Qytetet e fundit nuk kemi pasur rritje e pensionit, përveç se indeksim të pensionit, me normën e inflacionit të shprehur apo të raportuar në vitet përkatëse. Ky indeksim nuk bën gjë tjetër, vetëm i lën në vend qëndro qytetarët apo pensionistët apo konsumatorët e të gjitha kategorive, pra të treja gjendve, përsa i përket nivelit të konsumit të tyre. Në momentin që konsumi i këtyre agjendëve të ekonomisë qëndron në të njëjtën pikë për shkak të kësaj këti indeksimi që ndodhë, atëre nuk kemi shkuar as kund. Pra, në momenti që nuk ka rritje të ardhurave për pensionistët, por ka indeksimi inflacioni, në momenti që kemi rritje të pagave vetëm për një kategori të caktuar individësh, për t'i çuar ata në nivelin që duhet për të konsumuar, duke që nëse rritet mirëqenia, apo rritet nivelli kërkesave që ka, kjo shtrese e shoqërisë, për mua nuk përkthehet në rritje mirëqenie, përkthehet në domosdoshmëri për të përballuar nivelin e jetesës, për të përballuar koston e re të jetesës që vjen si pasojë një inflacioni të importuar apo si pasojë e kostove të faktorëve të prodhimit në rastin e kompanive apo e kostos borxhit në rastin e qeverisë. Dhe kjo nuk kthehet në një jetë më të mirë pastaj. Për mua jo. Shifrat duhen parë në një periudhë më afat gjatë, jo në 3 mujor apo 6 mujor apo nga njëri vit në vitin tjetër, por duhet më parë në 5 vjeçar, ku ishim në 5 vitet e shkuara, ku jemi në pozicionin aktual, pra ku qëndron sektori turizmit në raport me gjithë tjerët, apo sektori ndërtimit në raport me tjerët, dhe çfarë politika duhet ndërmarrë, jo në aspektin e fokusit apo vizionit që ka qeveria në pushtet, por në aspektin atyre treguesve që na japin shifrat, që na jep modeli që ne zbatojmë në momentin që duam të arrim në një pikë të caktuar. Pra, cili sektor është prioritar? Jo kë ka e qeveria prioritet. Cili është prioritar në aspektin e kontributit që jep në ekonomi? Tani prioritar ne kemi disa. Prioritar kemi disa mbi bazën e asaj që ka mendon qeveria. Pra mbi bazën e ideologjive që ka gjithë cili për të dhënë prioritet një sektori apo një tjetër, por në rastën ne shkojmë nga e kundërta, nisemi nga baza dhe themi kontribuon sektori i energjisë x% në ekonomi, i ndërtimit kaq%, po kush është vlera e shtuar që ky sektor jep çdo vit, atëherë na përmbyset pak situata dhe na del bujësia prioritare, na del një sektor tjetër prioritar në mënyrë që të mbështetet me politikë politikat e duhura. Pa politikat duhura, jemi në sektor prioritar që përmbushin ato kërkesat e palëve të ndryshme. Standardi i jetesës në Shqipëri, me këtë nivel pagash, me këtë nivel pensionesh, me këto çmime me cilat përballemi çdo ditë, sa larg është standardit evropian? Ne kemi thënë që jemi ekonomi e cila konsumon pjesën më të madhe të buxhetit që disponon. Duke konsumuar dhe duke pasur deficienca në investime, flas këtu duke filluar nga agjentët familjarë deri tek qeveria, kjo përkthehet në konsum të paqëndrueshëm, përkthehet në rritje ekonomike të paqëndrueshme, sepse mungesa e investimeve sjell paqëndrueshmëri në punësim apo sjell biznes biznese të vogla të cilat hapen dhe mbyllen rishtazi dhe nuk garantojnë qëndrueshmëri. Pra qëndrueshmëria dhe rritja e qëndrueshme është ajo që duhet synohet nga politika dhe nga ata që hartojnë politikat. Për mua të konsumosh do të heqësh dorë nga investimi, nga kursimet. Dhe mungesa e investimeve dhe kursimeve në një ekonomi e bën ato ekonomitë pa qëndrueshme nëse ndodh një krizë çmimesh. Pra rriten çmimet dhe ti nuk konsumon dot më në të njëjtin nivel dhe çfarë pson rënje ekonomike. Pra, rënja e konsumit pa dyshim që është një nga komponentët kryesorë të GDP-së dhe rënja e këtij komponenti patjetër që shkakton një rënje ekonomike. Pra që të krijojmë stabilitet në rritje ekonomike apo një rritje të qëndrueshme do duhet patjetër të nxisim investime, do duhet patjetër një politikë monetare më zgjeruese, pra një rënje në normën bazë të interesit do të shkaktonte patjetër një rritje në investime duke rritur kreditimin patjetër, sepse kostot e kreditimit tashmë dihen si pasojë një politike monetare që ka rritur vazhdimisht normën bazë të interesit janë shtrenjtuar dhe kjo kërkon pak lehtësim nga tregu bankar për të rënë normat e interesit, për të rritur patjetër investimet apo kreditimi, për të gjitha kategoritë e kredimarësve. Kjo do ta lehtësonte nivelin e investimit apo kursimet nga ana tjetër. Dakor, zonja Shehu, faleminderit shumë. Na bë kurioz tani për ditur se sa do të jetë rritja në 3 mujorin e tretë, por të mos e krahasojmë me një vit më parë. Objektivave që kanë Banka Evropiane, Banka Qendrore Evropiane dhe Banka Botërore që janë diku ke 3.8%. Dakor. Besoj unë brenda prishjes. Në një mesatare për këtë vit. Faleminderit shumë zonja Shehu dhe njerëz të kënaqësi.